U kapëm sot me burrin që në mëngjes. Filloi ky, po ti moj tha. S'ke lënë më fjalë të keqe pa thënë për mua nëpër video, tha. Më ke bërë mua sikur jam më i ligu botës. Shiko, i thash. Ca gjëra janë vërteta nëpër ato videot e mia janë, i thash. Po, që e kam ekzagjeruar një çik unë, e kam ekzagjeruar, edhe këtë e kam bërë për të mirën e familjes tonë. Qysh për të mirën e familjes tonë, tha. S'e kuptoj unë, pse s'thua ti dhe gjërat e mira që bëj unë për ty? A, thash, po nuk jam unë si hati, more, që vajti tha nëpër social media, Jashari më bëri atë, Jashari më bëri këtë, Jashari bën çdo gjë për mua. E në fund fare ku e ka Jasharin, e? Nuk e di ti zot rrote sa është raporti? Një me 7 a një me 8 sa ka vajtur tani nuk e di. Kështu që unë vetëm do flas keq për ty, a. Se në fund të fundit mallin që e do për vete nuk e reklamon burri. Prandaj viri gishtin kokës dhe mendoj gjërat gjatë. Ha, ça kërkon ti tani? Kërkon që unë të të shaj apo të të mburr? Ndonjë po më shikonte, e kuptova, donte që ta mburrja unë dhe për ato gjëra që s'i ka ky ta mburr unë, që kush e di ku e ka qëllimin? Ika unë tani se jam bërë tym, more tym, jam bërë kalofshi bukur juve kudo që jeni dhe mos harroni të ndiqni videot e mia për më shumë humor. Kalofshi bukur!